Në fakt do të flasim pikërisht për sektorin e shërbimeve, që duket se është një nga sektorët më në zhvillim në vendin tonë në Shqipëri. Do të flasim pikërisht për arsimin profesional. Sa po zhvillohet në Shqipëri dhe sa le të themi këto vitet e fundit ka gjetur një terren të sigurt ashtu sikur se ti Arion diskutove pak më parë. Kështu që po prezantojmë një herë të ftuarit tan duke nisur nga Keli Ogiçi, e cila mund ta prezantojmë si menaxhere, banakiere, dikur edhe kamariere apo jo. Ku e di un çfarë jemi tjetër, Keli, mirëmëngjes. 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 Se u gjetëm. Psikologe, se kur i vin klientët janë mërzitur. Po edhe për stafin. Po. Ne jemi ata që përballemi çdo ditë me klientëra dhe i bëjmë pak a shumë gjitha. Ekonomistës, media, ditëkohës, marrëdhënie me para. Domethënë janë shumë gjëra bashkë. Që bashkohen të gjitha në një profesion i cili në fakt ka nisur nga arsimi profesional apo jo, Keli? Okay, do të flasim për këtë vetëm pak më pas. Prezantoj edhe të ftuarit e tjerë, Julian Muça. Si do të prezantoj të Juli? Pjesë e sektorit shërbimit. Pjesë e sektorit shërbimit. Kamarier, assistant, head of staff. Okay. Kur i thua anglisht gjitha këto termë janë të bukur. Po, të bukur. Se në Shqipëri na që fatkeqësisht kanë marrë konjotacione kështu si pejorative në disa raste. Dakor, por që ne shqiptarët kur duam t'i themi dikujt, fatkeqësisht do ta dëgjojmë, kemi diskutuar edhe në panel me Kelim. Me Kelim po, kemi diskutuar kamarier. Ndërkohë që sot është profesion që t'i jep edhe 2 milion lek në muaj. Ndërkohë keni në vend lirë për mua dhe Arionin. Prezantojmë edhe të ftuarën e fundit, Afërdit Afera Caku, administratore e kurseve profesionale dhe estetiste. Mirëmëngjes Afërdit, kënaqësi të kemi në studio. Faleminderit. Edhe duket sikur edhe pjesa e estetikës ka marrë një zhvillim shumë të madh në Shqipëri, ë? Po, një zhvillim. Kurset janë shumë të rëndësishme, me imsu ashtu sikur duhet. Jo vetëm thjesht me ditë me ba një punë, por është shumë rëndësishme me mësu edhe me teori. Pjesën e lëkurave, trajtimeve, me ditë thellësinë e lëkurave, me pas shumë njohje në rrethin e... A ka interes nga anë të rinjve për këtë sektor? Ka shumë interes, ka shumë interes. Edhe sepse të rinjtë është kanë edhe një tendencë me ikë jashtë edhe që është shumë një gjajo e mirë për Shqipërinë. Por, do të thuash që marrin një profesion këtu dhe pastaj synojnë për t'u larguar? Synojnë për t'u larguar, sepse për t'u larguar jashtë do të kenë se s'bën një trajnim ose një kurs, se ndryshe do ta dinë tamam edhe me teori, me pjesën e teorisë. Sa vite keni në treg tani më, që jeni në këtë profesion? Ne jemi viti 7. Viti 7, që do thotë para 7 vitesh si kanë qenë të rinjtë, kanë pas interes për këtë profesion? Para 7 viteve kanë një ndryshim shumë të madh. Pjesa estetikës ka kanë më pak, kishte më shumë pjesa e parrukerisë e zhvilluar. Pra vajza dhe djem fokusoheshin te floku, ndërkohë që sot... Te floku, është shumë tek estetika. Që do të thotë, mikrondëryrje, ndëryrje... Marë pjesën e pastrimeve të ftyrës, trajtimet e trupit, dëpësimet, masajet... Pra e bukura 360 gradë, pra që ka lidhet me të bukurën? Ne gocat i kemi qef shumë këto trajtimet estetike, po së di, po nuk më ka bërë vakin do njerë që të takoj një estetist mashkull, që do thotë, mos nështë da preferohet më shumë nga vajzat? Preferohet shumë si nga profesion? Vajzat, si profesion, preferohet më shumë nga vajzat. Tek djemët është më shumë tek pjesa e make-upit ose tek parrukeria. Nuk e dion sa dakord ishe ti të shkoje tek një estetist mashkull për të bëje për bërçeretën për shumë. Nuk e di, da ishe dakord. Dakord e ginekologu shkon, sa është profesion. Po jo, një trajtim fytyre mund të ma bëjë dhe një djalë. Nuk ka... Mund të ishte apo jo? Bajnë më shumë pjesën e masazheve, kurseve, pjesën e masazheve, sepse punojnë në për spa ose në për hoteleri. Të duket që pjesa e verës që punojnë në për hoteleri, në për zona turistike. Nuk diskutohet. Ndërsa, Keli, kur vjen puna për profesionin e të shërbyrit, le të themi të klientit në rastin një bari apo një restoranti, kryesisht ka djem, besoj. Po, pjesa më e madhe është higjienizmi mashkullore, edhe pse po bëjmë një luftë ditët e fundit që të aktivizojmë sa më shumë goca. Po është e vështirë jo vetëm nga ana profesionale, po është e vështirë sepse kjo punë do forcë fizike. Pra janë shumë orë në punë, orë të lodhshme, orë të vona, që jo të gjitha gocat e përballen dot fizikisht, sepse mendoj nga ana e përgatitjes pasaj mendoj që gocat po shkëlqejnë në këtë drejtim. E kemi thënë edhe herë tjetër që vajzat po marrin pozicione shumë të mira dhe po përparojnë shumë, po është pjesa fizike që është e vështirë. Kështu që më shumë zgjedhin recepcionin, pritjen në pjesën e industrisë ose pastaj menaxhim. Po për të si ka qenë? Si u lidhe me këtë fushë? Shiko pak, unë kam qenë gjithmonë. Unë do të dëgjoj shumë se kemi plot 40 minuta në dispozicion. Shiko ta. Shiko, tash do të dëgjoj. Vetë shikoj. Unë
punëve gjithmonë kanë qenë tip social, pëlqente që të merresha me njerëzit, të flisja, të përballesha. Po përveç saj, turizmi është një nga motorët ekonomik më të fuqishëm që pra ishte zgjedhje për ty. Ishte zgjedhje. Edhe në Shqipëri mundësitë janë, më thënë të drejtën, që të ecësh përpara, që të përmirësohesh. Pse jemi në hapat e para? Juli ka bërë të mesmen për turizëm. Ne kemi bërë të mesmen për kanë ndjekë shkollën e mesme profesionale hotel turizëm. Kur e more atë vendim ç'ne, Juli, çfarë ndodhi në jetën tënde, pse zgjodhe atë? Në fakt ishte edhe një pak ishte dëshira ime, pak ishte imponim nga babai. Vërtet? Po, ishte pak imponim, pak imponim pozitiv, le të themi një shtytje, po. Po pse çfarë donte babi? Në fakt, babai ndodhi që të bëhesha kuzhinier, siç ishte edhe ai. Ah, okay. Po më që mua nuk më, me thënë drejtë, nuk e gjeta shumë vendin te kuzhina, pastaj kalova tek pjesa e shërbimit. Edhe aty më ecë shumë mirë, me thënë drejtën. Si reagon një mik, një shoqe, një le të themi një bashkëmoshatar kur dëgjon që nuk po bën juridikun si po e bëjnë të gjithë të tjerët, por ka zgjedhur një shkollë profesionale? Po, është me thënë drejtën, kjo. Që reagojnë çuditshëm besa, ëh. Po, është reagimi sepse është akoma i mentaliteti i vjetër, shikoj kamarier, ç'është kjo? Çdo bësh në jetë, kam me kamarier do jetosh, po. Kjo nuk është një punë që mund ta bësh gjithkohës, kjo është një punë që ka nga një mosh X deri në mosh X. Nga i ri deri maksimumi deri 30. Shihet si punë part-time, për të për të marrë ca lekë edhe po. Po, nuk shihet, domethënë, profesion, nuk shihet seriozisht. Tamam. Ti ke parë seriozisht? Po, unë kam parë seriozisht, siç e thash, me shumë vende me turizëm mesën. Edhe ky vend i jonë nuk është se kemi në industri. Sektori i turizmit ka për të pasur edhe më shumë zhvillim. Sektori i turizmit është ai që ka duan në Shqipëri të bëjnë gjithë avokat se ka shumë kriminalitet. Kështu që është kështu drejt të turizmit, drejt edhe shërbimeve. Po cila është perspektiva që ti ke, Juli, për veten tënde në këtë lloj profesioni? Okej, atëherë tashmë siç e thash, unë jam kamerier, e kam nisur shumë herë, e kam nisur 16 vjeç, sot jam 20. Kam pothuajse 4 vite që merrem tek kompania ku është Dekeli momentalisht. Në një moshë shumë të re, kam marrë goxha experience. Jam, siç e thash, jam assistant head of staff, merrem edhe me disa gjëra të tjera përveç shërbimit. Që do të thotë i rritur një është një menaxher, një shkallë, dy shkallë. Dy shkallë. Ka qenë ndihmës, është për kamarier, pastaj kaluar asistent. Një ndihmës menaxher, shpresoj që në të ardhmen ku e diun, ndoshta pak. Ai shef i sallës, si famshëm. Ka të gjitha premisat për të rrisur. Ka të gjitha kushtet. Pak në disa vite të ardhme. Tani unë nuk dua shifrat sepse nuk dua ti imponojmë dikujt duke marrë vesh se sa e ka rrogën dhe se kam në kulturë. Po sa e ka rrogën? Për te ju mori. Në diferencë me, sa di unë për shumë, që një jurist në shtetë merë 450.000 lek. Do të, unë me përshtypjen që kam unë, ndaj këti profesioni, mendoj që ju pothuaj se arrini dy fish të kësaj rogës. Edhe tre fish, arrini dy fish, edhe tre fish, edhe gjërat kanë ndryshu, paga të ashtë më janë pritur, nuk janë më si që kanë qenë më përpara, paga kamerierit ka qenë pak shumë ullët, shumë e vogël. Diskriminuese në disa raste. Po në biznese të cilat nuk janë ndoshta shumë serioze. Tashmë është me ligj. Paga minimale është diku ke 300.000 lekë vjetra dhe të ndodhë që besoj që do vinë. Nuk vinë më kamarier me 300.000 lekë të vjetra. Haroje, s'ka shans të ndodhi më. Nuk është shumë. Sa është mesatarisht? Rreth çfarë shifresh le të themi ke lëviz? Pa bakshishin. Po normal. Do në kompaninë që ne punojmë po besoj edhe pjesërisht në gjithë Tiranën pa llogaritur rrethet sepse rrethet ndryshojnë gjërat. Ka ndryshuar goxha baza, pra vërtet 30.000 është e detyrueshme, po kanë filluar baza nga 35.000 dhe mendohet që me këtë periudhë që jetojmë, kaj të vështira, bazat në këtë sektor do fillojnë nga 40.000, përsa i përket gjatë gjithë vitit. Në pjesën e sezonit ka gjithmonë ndryshim. Minimalisht 20-25% rritet paga nga 1 maj deri në 1 tetor, le të themi, qoftë nëse shkon në det, qoftë nëse je në qytet. Pra bën një rritje detyruar për të menaxhuar edhe rekrutimet, sepse nëse nuk ke rritje pagash, atë nuk rekruton. Ata do shkojnë në jug, po. Ata shkojnë në sezon. Kështu që gjatë verës gjithmonë është ndryshe dhe përpos kësaj stafet gjithmonë stimulohen me bonuse gjatë verës. Sepse është e lodhshme, orë të tëra, pritet që edhe ky sezon të jetë i mirë si sezoni i kaluar, që rrinim me orë të tëra të zgjatura sepse kishim prurje, kështu që gjithmonë stimulohen me bonuse. A ka qenë këto vlera që kur e keni nisur ti keli? Jo. Unë personalisht kam filluar me 12.000 lek. Pra 120.000 lek të vjetra, le të flasim kështu. Po. Në Tiranë? O jo, kam qenë në Jug, unë jam vetë nga Saranda, po edhe në Tiranë aq kanë qenë. Nga 12.000 lek, pastaj u bë 15,
Pasaj e një luksi 18.000 lek, kush punonte me 18.000 lek në muaj, ishte kamareri më i mirë. Pasaj sigurisht që u rritë. Po fluksi punës ka qenë i njëjtë si sot? Mendoj që atëherë ka pasur edhe më shumë. Ka pasur edhe më shumë punë sepse atëherë ka qenë të vogla në numër këto struktura, pra kanë qenë pak restorante, pak bare. Tani arritur në numër dhe vërtet ka më shumë fluks, po shpërndahet puna. Atëherë domethënë lodheshe shumë herë më shumë dhe stafet ishte vështirë të gjejë stafe, kështu që e gjithë puna ndaj në 3 ose 4 veta, kështu të binte një bar shumë e madhe se tani. Tani siç kemi folur deri tjetër janë dhe të organizuara gjërat, pra secili ka pozicionin e vet. Ka shumë njerëz që përgatiten edhe profesionalisht edhe përgjigjen për pozicione të ndryshme, kështu që ndahen gjërat. Ti je fokusuar në një drejtim, i ulin shërbim, unë gjë tjetër banakerin, ndërsa atëherë mund të ishte një tip person që brenda ditës të preket disa sektor. Të gjitha këto. Duke qenë se ora po shkon e 5:55, them që një këngë në këtë moment edhe dashmish për ta shkëputur disi këtë bisedë do ta kemi, sepse do të kemi edhe reklamat në mes për të rikthyer pas pak në studio, për të vazhduar dhe për të qëndruar me miqtan për të diskutuar për këtë tematikë. Jemi rikthyer në studio pasi po bënim një bisedë shumë të këndshme me të ftuarit tan, po diskutonin për gjëra që jo të gjitha i themi dot përpara kamerave. Në një farë forme edhe kjo e jona në fakt është profesionale, nuk është se ne kemi bërë një shkollë apo jemi trajnuar për të bërë këtë profesion që jemi këtu. Autodidakt, secili në profesionin e vet, ti ekonomist, unë kam mbaruar komunikim për shumë marrëdhënie me publikun. Dhe sofme, okay, un komunikoj disi me publikun, por që nuk është e thënë që me duhet mos shkollimi që ne kryejmë, është edhe artmja dhe zanati që të bëjmë përjetësisht, ë? Absolutisht, absolutisht që jo. Afërdita, përsa i përket degës në të cilën ti je përfshirë, ne diskutuam që janë shumë të rinj që bëhen pjesë e këtij lloji arsi. A mund ta quajmë këtë një arsim profesional? Po, një arsim profesional, sepse kurset janë 3, 6, 9, 22 vjeçare. Pra 3, 6, 9 dhe 2 vjeçare. Pra po, diferencë kam i disë tyre kurseve? Po, shkurt, po ka, sepse nuk e kanë komplet pjesën e programit, se 2 vjeçarja e kompletan pjesën e estetikës ose pjesën e parokërisë janë të ndame. Edhe programet janë me afatet më të shkurta dhe programi është edhe më i shkurt si mësim dhamje. Pra një djalë ose një vajzë si bën një formim 3 mujor, mund të hysë si asistent? Asistent. Kurse një djalë ose një vajzë që kryen 2 vjeçaren shkon direkt në profesion, pra që profesionisti fushës. Pra shmanget periudha e aprendistatit që është italiane. Është rregulluar tregu, besoj unë Arion, sa që... Unë besoj që shumë i rregulluar në disa gjëra. Në këtë prizëm? Po, ka ishtë shumë i rregulluar. Ka la, dhe në la shumë punë për me u bëtë, po atër kur hapin licencat, që të kenë diplomë ose të kenë 2 vjeçare, sepse me një kurs 3 mujore shumë shkurt, nuk je një profesionist i mirë fillt, do të bash disa stazh, si thot, ose praktik tek një parrukier ose tek një E thash me bindje faktin që është treg i rregulluar, sepse kam një kontakt të drejtë për drejtë me një mikun tim, i cili po kërkon një është parrukier, është berber, dhe kërkon staf, por e kërkon të formuar. Që do thot, nuk kemi më në kushtet thot të formojmë staf. Duam që shkollat na i formojnë dhe më pas të inserojnë. Nuk kanë kohë më me punu me klientin ose me punu me studentin ose me personin që ka shku të mësojnë. Nuk kanë më kohën. A kërkohet shumë për kushtim apo kërkohet edhe një lloj talenti? E para një lloj talenti që do të pëlqejnë. Se kjo është një profesion, edhe për kushtimi është shumë i rëndësishëm, por edhe do ta kesh me dëshirë. Sepse është një profesion, nuk është... 70% punë, 30% talent. A Vërtita, çfarë mendon që e diferencon dikën në treg, në përsa i përket këtij lloji arsimi profesional? Dëshira e madhe që kanë për më mësu, edhe arrin, ka e ndryshan studimet që i bajnë. Sa është i aftë për me marrë gjatë kohës shkollës që ka ba, edhe dalin shumë profesionista. Ne kena vajza që kanë punu edhe jashtë, jena shumë të lumtura, që kanë punu edhe punojnë për të aman, i kanë marrë mësimet ashtu si kur i marrin jashtë, sepse programet ne i kena të njësume me... Ka filluar dhe Shqipëria është kryer në një treg interesant në fakt për shkolla profesionale, për shkak se njihen në përbot, disa nga shkollat njihen në përbot, dhe të rinj dhe të reja të cilat dhe të cilët mbarojnë këtë shkollë në Shqipëri, një dy vjeçar për shkak, kur shkojnë në Europë, cilësohen si profesionist, shihen si profesionist dhe paguhen si të tillë apo jo. Si profesionist. Edhe në Itali për shembull është 3 vjeçare shkolla estetikës, marrim estetikën, mund të bajnë 2 vjet tek shkollat tona edhe 2 vitin e tretë e bën në Itali, ku merr njësim dhe merr certifikim italian.
do t'i japin provime, do t'i njësojnë certifikaten, do t'i japin provim para një komisionit atje, po ju njësoj sepse lamt janë të... Diskutuar për profesionin të shërbyerit, le të themi në bare dhe në restorante, që ishte goxha e mirë paguar, po përsa i përket estetikës, sa është kjo një profesion që mund siguron të ndoshta një të ardhme të kënaqshme financiare? Edhe kja është një nërë profesione shumë të mira, ka shumë, është shumë fitim prurse. Rogat noshta nuk janë aqë sa janë tek baret ose, që më thanë, ty manqa si u lanë, bakshishe që u lanë kamarierave, por është një nërë matë kërkumet edhe pjesa se tikë sa të një. Si do mos nëse dalin më njanë. Pa. Cili sektor konkretisht, se për shumë dhe diskutua për kamaret, do i pyes edhe pak për këtë. Po, banakerët nuk është i marrë në një bakshish që besojtë marrë? Po, marrë 7.000 lek rogë. Oke. Dhe banakerët marrë? Bakshishe? Po. Si i marrë? Kam pjesën e banakut, e gjithë pjesën e banakut në shërbim, është pjesë e banakerët. Mirë, është një pjesë e kufizuar, keli nuk është... Plus në evente, ose në eventet përbashta, ose në fluks pune, gjithmonë shërbimin danë pjesë me banakun, asë nuk e lëvetë. Ndryshe është të tuash banakjer në një restorant, ku ti bën kafe në zjerë gotat e ujt dhe birat, dhe ndryshe është ti është banakjer në një lokal ku është se birën dhe koktejle. Në gjithmonë një përfshim. Edhe recepcioni, edhe njëre si punojnë mi pritja, ose... Po si përfshien, se ti the bën një darje... Gjithmonë një përfshim e një përqindje të caktuar, po sigur që nuk mund tjetë njësoj si njerëzit që janë në shërbim dhe kanë marrëdhënie të drejt për drejt me klientin, po gjithë njerëzit që shërbejnë në pritje duke filluar që nga një oses, recepcionist, barist, e gjithë kjo njerëzit që jemi një grup, një tim, sigurisht që bëjmë darje. Dhe ka shumë restorante që bëjmë në Shqipëri, sa unë e di. Që se unë punoj si kamarier. Po. Po janë djelë vete, sari. Jo, po më zëfri, këtë e një sezonin tjetër që e keni të shkruar. Që se unë punoj si kamarier, edhe marrë një bakshisht të caktuar për gjatë natës punës që... 100.000 lek, ajo lasë për të tjeshtë. Po, tamam. Që se unë marrë 100.000 lek, unë këtë duhet të ndaj me ty që punon në banat? Zëndash në formë të drejtë, sepse unë si banakjere paguaj më shumë se ty, po sigurë që unë mund të marrë një përqindje të vogël nga jo, sepse edhe unë kam kontribuar që ti të marrësh atë bakshish. Kam përgatit një koktejl, kam bush ato frigoriferët me ujë, që ujë ti e tiftot, pra kam bërë dhe unë diçka. Kështu që edhe unë duhet marrë diçka. Që është një loj detyrimi moral, apo detyrimi kushtuar që në momentin i... Janë edhe të dyja bashkë, edhe moral, po edhe punë... Varë, si bje dakord në fillim, nëse me kam prekur këtë si fush, kam punuar banakje në Itali, po, varë si bje dakord. Nëse ti bje dakord me kamarierin që do i ndani 50-50, i ndani 50-50. Nëse ti bje dakord që ti nuk do marrësh bakshish, kamarier do i marrë gjitha ti me rogë pak më të lartë, me thëmë, ule treshja, pronar, kamarier, barakjer dhe gjenë. Do të përgjese dhe ty, Arion, për këtë intervjistë. Dio, ndoj dhe pjusja, bakshishi më i madhë që të kanë dhënë, nëse ishte shqiptari huaj, se di që ka dhe shifra këshu në thënjë za të çmëndur, edhe 50.000 lek shjepen, edhe 100.000 lek shjepen. 50.000 lek nuk është shifër e çmëndur. Jo, ka dhe më shumë? Pa tjetër. Ka, pa tjetër ka dhe më shumë, pak të njatë disa vëndet cilët e kanë kujturë, si që është Amerika, për shumë që të lenë një 10% ose 15%, 20%. E kanë si liqë. A, kështu që kur vinë atë Amerikës, ne nuk i themi që e kemi liqë, pa ato ndoshta ose me ndojnë, ose e shojnë të arsyshme që të lënë. Që nëse është darka 1.000 euro, do lë 200 euro bakshish. Do lë 200 euro. Po nga ata klientë që nuk lënë bakshish fare, me qëfar syri ishini? Si që e shkeli? Të pak, gjithë se cili duhet marri atë shërbimin e mirë, nuk ka rëndësi, edhepse një pjesë e madhe e kamarierëve në Shqipëri varë nga jo, nuk duhet që klienti nuk duhet qitë nga bakshishi që lë. Ke parasysh është edhe satisfakcioni që tje puna, që është ndoshta më rëndësishme, që ajë tjeti knaqër, pastaj, ndoshta është pak më rëndësishme. Ti ke lipse që e shëkur thash unë kështë? Sepse mendova që do kërkoni të këshu emra specifike dhe ne që jemi në shërbim i dim emra specifike, janë dy kategori klientësh. Shumë të pasurit? Jo, them këshu me nocialitet, me nacionalitet. Një janë francese, një janë italiane dhe ne e dim këtë. Këshu që për post profesionale, se tha ju liqët, pa tjetër që shërbim do bëhet njësoj, ti e di këtë, je përgatitur që kur të vinë një italiane ose një francese, ti e di që nuk do kërdoj të lanë. Ti e di këtë gjë. Na jep disa regula. Nëse një drek, dy persona, një drek e thjesht, shkon 50 euro, 50.000 lek. Sa du tjetë bakshishi që t'jetë me sens? Po, zakonisht bakshishi me e mirë është 10%, që është ajo me e mira, po është brënda mundësive pas taj. Sa mundesh, nuk ka një standart. Sa mundesh. E rëndësishme është edhe
edhe pak, edhe një gjë të vogël sigurisht. Dhe mjafton të thuash një faleminderit dhe motivon. Shikoj, kam pasi shoqë që shkonte në restorante dhe lindte 200 lekë. Të betohe. Po, lindte për kafe. 200 lekë. Lindte për kafe, nuk e lindte për. Do të thënë, është pak ofenduese në këtë rast? 200 lekë të vjetra. Duket si pak shumë, si në ndërsim më shumë, duket sikur nuk e vlerëson siç duhet, po më mirë mos të lesh fare. Duket sikur nuk e vlerëson siç duhet, edhe ndoshta një njeri që është profesionist e kupton që kjo gjëja do vazhdoj dhe duhet ta bëj mirë, po një njeri që është në fillimet e veta ndoshta pezmatohet pak edhe thotë që unë u lodha këtë duhet të marr. Këtë marr si shpërblim. Po tani besoj se edhe tek estetikë lihen në bakshishe apo jo? Lien, edhe të estetisë lien, po. Sepse afeksionohet me estetisën. Estetisja bën pak psikologe. Pak psikologe, flasin, diskutojnë edhe gjanat private, kështu që bën. Nuk është besoj pjesë e kulturës së shqiptarëve që të lënë bakshish në estetik, apo? Jo, është e lanë, ja lanë edhe... Unë ju jap një këshill, ju gaboni shumë të çmimet. Po ju ti kishit çmimet afër çmimit përfundimtar, do merrni bakshish. Se për shembull kur e ke çmim, kur e ke 15.000 lekë, vështirë që ti japësh 20.000 lekë dhe ti lësh 2.000 lekë bakshish, se nuk i të jep 5 ai, e kupton? Po ta bëni ti për shembull. Po ja thënë. Po ta bëni ti 16.000 lekë për shembull, do automatikisht do kishit 2 dyshe në dorë. Ja thënë 5. Dhe një do ta lije. Cili është sektori se nga këtu nisi biseda në fakt doja të të pyesja edhe çfarë për ti, cili është sektori që paguhet pak më shumë le të themi në të gjithë këtë botën e bukur të estetikës? Te pjesa e parukerisë lan më shumë. Okay. Te kreja që është ma pak, e lanë edhe bakshishin të pjesa e parukerisë. Bëhet edhe ma shpesh, kurse të estetistja shkan njërë në tri javë, ose dyherë në muj, po e rralë është aja që shkan të estetistja dyherë në muj. Kurse të parukeria shkan ma shpesh, shkan për shdo javë, ose kry dhe diqë. Keli, cila është pika më e lartë në cilën mund të arrish në këtë karrierë, le të themi që nisi si kamarier ose si ndihmës kamarier që është pozicioni ndoshta më i? Është pozicioni hotelierit, që është njeriu që drejton, pastaj është drejtues hoteli, është drejtues restoranti, pra është njeriu që i prek të gjitha. Për sa i përket anës profesionale, për sa i përket investimit, pastaj nëse ke mundësi investimi, mund të vazhdosh pafund, të krijosh kompani, të krijosh disa brende. Jo, dua të them si vartës në një, po, le si vartës, si hierarkisht bësh, hotelieri. Po, hotelier. E ke ambicie Juli? Po, patjetër. Sa vite parashikon të arrish? Unë shpresoj në 4. Ndoshta mund duhet pak më tepër. Ka brenda 25-ave thua ti. Brenda 25-ave. Se mundet të arrihet keli kaq shpejt? Po Juli ka 4 vjet. I ka kaluar disa stade, kështu që duhet avash të bëhet head of staff, pastaj management. Pastaj patjetër që kalon në drejtues. Ashtu siç e kam qenë edhe unë. Edhe unë kam kaluar të gjitha këto etapat një nga një, po. Po për sa i përket estetikës, cila është ndoshta maja e hierarkisë? Është tek pjesa kur arrin më hap një diçka tamë. Ti kriju, ki ba stage, ki ba shkollën, i ki arrit gjitha dhe ti ki arrit më hap një punë tamë. Afërtisa duket sikur në Shqipëri ne i përzihem të gjitha, që do të thotë një parukier bën edhe një make-up artist, bën edhe një estetist, jo e mirë, sepse jo një parrukiere mund bëjnë komplet pjesën estetikës, janë shumë të ndara. Është ndryshe me bën një make-up, është ndryshe kur pastron fytyrën ose kur bën prej trupin ose kur bën shumë trajtime të thella të lëkurës. Një parrukiere bën një kurs parrukerisë, jo të estetistes. Mm-hmm. Kurse këtu një parrukiere, nga që i tregu, qatë të njën që jesh në trega, ja du të bajnë. A, sot e parrukeria bën dhe buzë? Lusë që i të shka fillu e ko, si këta kulmi që një estetist ose një parrukiere bën fillera, është e pa mujtë, një ashtë të tisë ko shansë. Nuk është e ndalume me ligjë. Absolut. Nuk diskutohet. Juli, ti ke provuar ti miksosh në njëherë zanatet që do të thotë futesh dhe pak në kuzhinë, edhe në banake, edhe në recepcion? Tashmë punëdhënësit nuk duan thjesht kamarier bazik, që kanë ato njërit bazike, thjesht. Prandaj janë dhe trajnimet që njërit të zjeron edhe nga pjesa kuzhinës, edhe nga pjesa barit, njohësh alkoolet, njohësh verat, njohësh ushqimet, se ka shumë peripeci, ka shumë specifika, për shembull gluten free, vegan, vegetarian. Po, gjithë secili ka ato. Një person që është anemik, një person që ka nevojë mungesë hekuri. Ose ka probleme kafeinë. Duhet të dish të gjitha këto specifika. Edhe kuzhina është shumë e komplikuar, pjatat çfarë kanë shumë përbërës brenda, ndoshta ka diçka që aty personi nuk i bën mirë. Nuk i bën mirë, është një sasi shumë të vogël, edhe e mira të mirave është ta dish deri në detaje. Kështu që kur je një kamarier që ke bërë trajnime, ke bërë seminare,
që mundësit janë tani, besoj që... Po nëse së muret largo zot banakeri, do futesh në banak? Po, pa tjetër. Nuk është se pjesa më e madhe e kamerierëve e kanë bërë edhe shumë. Ja aq shumërisa sa që ta përballojnë një punë të vogël në banak, jo aq madhore sa. Keli kush ka qenë puna më e rëndë për ty nga të gjitha këto që ke provuar? Jo fizikisht apo fizikisht? Po fizikisht. Mendoj për gocat, shumë e vështirë është guzhina. Fuqia, fuqia e birrës. Guzhina është shumë e vështirë e para, sepse gjatë gjithë kohës në flak, në intensitet, gjatë gjithë kohës në fluks fatura, është e komplikuar, është e vështirë. Pastaj patjetër që është edhe baristi. E kuptuam që ata pas kanë rrogën më të lartë. Po, sigurisht. Pastaj është baristi jo më shumë te ngritja e peshave, por më shumë te shekerimi. Ti gjatë gjithë kohës duke shekeruar, duke krijuar koktele, duke përgatitur koktele, dhe shumë e lodhshme për ne vajzat të rinj gjatë gjithë kohës. Edhe se sa të lumtur dhe i shet të buzëqeshur, i shet që dhe i bën një bëjnë kështu nga ato cirqet aty. Po. Ajo është pak e vështirë se ti je shumë lodhje fizike. Edhe çunat sigurisht që çunat që punojnë në banak, sigurisht që pas një kohë të caktuar lodhen me atë, është një gjë që të lodh. Duhet të kalosh pastaj në pjesën e krijimtarisë, pra kur kalon një periudhë të caktuar kohë, pastaj duhet të fillosh të krijosh menu, koktejle, receta të reja. Do të bëhesh original praktikisht. Afërdita duket sikur ka njerëz të cilët mbarojnë pikërisht këtë trajnim për cilën ti po fletet dhe pastaj bien në gjumë në thojse, që do të thotë nuk vazhdojnë të kërkojnë, të humbtojnë. A është në fakt estetika edhe pjesa e bukurisë një sfera apo një fushë në cilën vazhdimisht duhet kërkosh më shumë të studiosh tregun, se ndryshojnë, trendet ndryshojnë nga sezonin sezon. Po, kjo është arsyeja pse ti do ta kesh me dëshirë kur ta bash një profesion. Dhe automatikisht vjen që ti nuk flen më gjumë po kërkan. Plus si tregu çdo ditë dalin gjana të reja dhe në Thojza ke pak detyrime sepse e bani kolegja për brik, kështu që je detyrume me ndaj kohës. Të qëndrosh edhe ti agresive në treg. Të ka ndodhur për shembull që në një mikesh, në një kliente të ketë vajzën ose vetë ajo të jetë interesuar për të bërë këtë shkollë dhe të ketë dëgjuar dhe mos të jetë frymzuar për ta ndjekur këtë rrugtim dhe ka qenë ndoshta misioni yt për ta rikthyer në këmbën tokë. Shumë herë kur vijnë për shkak të vajzat edhe nga rrethet ose vijnë nga familjet ose për momentin janë edhe të vogla nuk e din se çfarë doin, ne i lam me ba, nuk e din a doin estetikën apo parukërin, sepse kjo është dallimi që nuk e dallojnë, u ndumë ballë estetikën edhe parukërin. Edhe ne i thojmë rrej 3 ditë ka estetika, 3 ditë ka parukëria në klasë, edhe shef cilat pëlqen më shumë. Atyre e ndanë vedin se ku den me... Po si kosto, një shkollim profesional, besoj se duhet jetë më i lirë se sa një shkollim të tipit klasik, jurist, ekonomist e tjerë. Mbaret e kurse që banë. Nuk janë krejt të lira, por mbaret e kurse që banë. Për shtypja ime, për e bëjtë të pjute, sepse për shtypja ime më jep këtë ndjesi që edhe një person me mundësi jotë fort mira ekonomike, nëse do profilizohej në një shkollë profesionale, do ta kishte më të thjeshtë për ta paguar se sa një universitet pompoz. I paguajnë edhe me këste, i paguajnë për çdo muaj, paguajnë vetëm një kaparë, më i paguajnë tan vitin, kanë mundësi pagesash edhe gjatë vitit. Plus feedback ushi më njëherë më pas kur del në tregun e punës, besoj, rikuperon investimin shumë më shpejt. Sa marrën shkollën direkt ka shumë kërkesa që i kërkojnë pa marru hala kurset, i kërkojnë qenat e parukërive, estetikave. Ka shumë nevojë tregu. Ka shumë kërkesë tregu. Po përsa i përket sektorit tuaj, Keli, është një do kërkonte një investim të madh apo mjafton dëshira për të bërë dhe pastaj mundësia gjendet? Për pjesën e investimit nuk mendoj që duhet diçka e fortë ekonomikisht. Në Shqipëri kemi arritur në stadin që ka disa profesionale private. Është për të ardhur keq që nuk kemi shtetërore përveç të mesmes, nuk kemi të lartë profesionale përsa i përket turizmit, janë vetëm private. Po ka edhe mundësi ekonomike private. Do të thonë mund të gjesh edhe ekonomikisht lirë të trajnohesh. Të gjithë mund ta gjejnë veten. Julia, nëse do kishe bërë vetëm gimnazin për cilën ne po diskutojmë dhe nuk do kishe marrë këto trajnimet e tjera, mendon që do të ishe më i miri në treg gjithsesi? Jo, vështirë. Besoj që pa trajnimet, pa seminare që nuk besoj vështirë që do e le të themi që gimnazi profesional të jep një përgatitje të mirë, një bazë të mirë, po pastaj po patjetër, të jep një bazë të mirë, po thjesht ato bazike të ke parasysh është shtrimi i tavolinës në bazë të menuara të caktuar, komunikimi me klientin, shqyrton disa situata të caktuara, apo jo më gjerë, jo një zhvillim i gjerë tamam siç mund ta marrësh me anë të
të seminarëve ose kurseve që bën. Po komunikimi me stafin, sa i rëndësishëm është në këtë ndryshim? Është shumë rëndësishëm, shumë shumë rëndësishëm. Ne me Kelin e kemi brenda për brenda kompanisë, e kemi trajtuar shumë herë si problem. Mos përdorimi i jargonit është rëndësishëm, po. Shumë rëndësishëm, sepse mund të ketë persona, mund të ketë klient në momentin që ne flasim, shërbim, që nuk do të flasim në atë lloj. Në fakt, pash një ditë në një lokal, është lokal i lezetshëm i Tiranës, pash një ditë dy goca ishin kamariere që po diskutonin me njëra tjetër dhe unë u bëra dëshmitare, unë ma vëmendjen nga tavolina ime dhe po bësha dëshmitare e diskutimit të tyre. Kjo nuk do të ndodhë, për shembull, ose shtrëngimi duar. Po mirë, ma kur çypin nervat, si t'ia bësh, o burr? Kjo është çelësi, kjo është vështirësia, këta janë përgjegjësi që ka kjo punë, vështirësi që ka çdo punë, kjo është një ndër to, që ka pjesa shërbimit. Keli? Në gjitha trajnimet që bëhen, është trajnimi etikës, etika profesionale. Aty fillon dhe mëson gjithë kodet e komunikimit, që duke filluar nga body language, që jep më shumë mesazhe me body language se sa kur flet, deri tek fjalët që zgjedh të vendosësh në fjali, po bëhet një trajnim për sa i përket kësaj, pra etika e të folurit. Kështu që është një gjë që përmirësohet. Po, jo vetëm te ne, po besoj në çdo profesion ashtu siç. Keni marrë ndonjë drudhë dhe keni shndërruar në vepër arti? Është vështirë. Është shumë e vështirë. Domethënë, do shumë kohë. Duhet të fillojmë nga kopshti, pra të shkojmë në kopësht, fillore, të mësojmë ambetaren. Shikoj, është vetë tregu që e nxjerr nga. Po, nxjerr tregu vet. Ka staf, ka personel i cili punon me vite në një kompani të caktuar, edhe në këtë sektor, dua të them, dhe pastaj vendoset që një ditë ky person të hiqet nga puna. Çfarë sjell këtë situatë? Kjo është pjesa më e vështirë. Kjo është pjesa më e vështirë kur duhet të ndahesh nga dikush. Tek ne nuk ka ndodhur shpesh, po e di që ndodh rëndomt, dhe me sa kam kuptuar unë çfarë ndodh në treg, janë pagat. Pra kjo lëvizje vjen prej pagesave, sepse ndodh që hapet një biznes i ri, ai akoma nuk ka bërë një plan biznesi, nuk ka bërë asnjë projekt për pagat, nuk ka asnjë buxhet të paktën 3 mujor, mos të shkojmë në një vjeçar dhe më shumë për pagat, dhe zgjohet një ditë e bukur dhe thotë ty si recepcioniste do të vlerësoj kaq. Në recepcionistja shkon. Dhe nesër pasaj ai vë çelësin, në recepcionistja vjen prapë tek ty edhe kërkon prapë. E kam marrë. Ka ndodhur, domethënë. Jo, thonë ato, po shumë të tjerë janë që janë rikthyer, ne i kemi pritur përsëri sepse kjo është. Kjo është në rastin kur dikush i ofron personelit një opsion më të mirë. Po kur ti apo kur le të themi stafi vendos që dikë ta përjashtojë, cilat mund të jenë arsyet? Ka cili është gabimi? Po. Ka një procedurë edhe për këtë. Ne të paktën si kompani ka një procedurë ajtë gjatë që të heqësh dikë nga puna. Duhet të mendohesh mirë e mirë, sepse duhet i kesh bërë minimalisht 3 paralajmërime, duhet të ketë ca vërejtje më përpara. Pra kemi një dosje, cila është dosja personale e secilit, që është aq e vështirë, më besoni të largosh dikë nga puna. Po patë 3 njolla në biografi. Por nuk është aq e thjeshtë. Të zgjosh ditën e thua Ariolës, Ariola sot mbaroi bashkëpunimi kaq ishte. Nuk e bën dot. Nuk e bën dot, se ka ca ligje që e mbrojnë këtë njeriu dhe duhet minimalisht 6 muaj ti është marrë me të disa vrejtje, disa gjoba, disa paralajmërime, që të shkojmë deri tek akti final. Pra një njëri do largohet nga puna vetëm kur ai nuk do të punojë më, kur i ka humbë dëshira, kur i ka humbë pasioni, ti jep të gjitha mundësit, dhe kur nuk i shfrytëzon gjitha këto mundësit, atëherë bëhet largimi. Pra nuk është një largim, u zgjove sot dhe je pa punë. Kjo nuk bëhet më në ditët tona. Kurse në botën e afërditës besoj kur sillet keq me klientin. Po, nuk ke as interes të largash nga puna, se ke trajnu aj shumë, ke investu aj shumë të personeli, sa nuk ke interes e ke gëzën dhura aj shumë atë druri. Edhe ku ta gjesh, është fillan edhe herë nga zeroja të trajnu, të i përgadit se cili me bizneset e veta, edhe bëha shumë e fështirë, nuk eshta që kolaj se dojnë hoqi për i punet. Edhe titulari që mund të ketë në punë ty ka shumë arsy që ka rritë dera të. Sepse jo për ditë, plus që nuk gjenë profesionet. Këtë gjë nuk ndodhë në televizion, ama. Shive që kësa interesante. Në botën e profesionales, më falë që për nështë të kështë pyetje, në botën e profesionales, si vizës akalime për të eqër dikën nga puna. Në botën e televizionit, për shumë, kemi t'i gjuar që në mes të sezonit, është sheq moderatori, është sheq autori, ose ka ikur moderatori, ka ikur autori. Gabim është edhe kjo, se dhe moderatori është një imazh për televizionin dhe është një investim edhe nga ana e po pra po, shifë se interesant edhe në këtë botë ku ne punojmë dhe jemi aktiv, duke përfshirë këtu gjitha televizionet, duket sikur mund të ndodhë kjo gjë, nuk është ndonjë gjë e çuditshme. Ndërkohë shifë se sa procese e çojnë. Sa kemi dëgjuar ne, bota juaj është më egra. Kështu që konsiderohet edhe kështu trajtohet, domethënë bota televizionit është shumë e egër, kështu që
dihet që duhet të ketë edhe nga këto gjërat, besoj. Jo, por realisht me këtë komentin që bëra Arion, kush është i mençur dhe vizionar i mban imazhet e veta dhe investon. Edhe i kemi parë në me vitën në një ekran të caktuar, kush ka ditur. Ne bim tuj që i trajnojmë për me bë kurset, për me i trajnu, për pa dhe trajnojmë mësusat ton, pastaj vinë të pjesa e studenteve. Ka lexu komplet literaturën tënde, është përgatitur me atë që do më dhan ti si shkollë, si kurse, edhe bën shumë e vështirë me hek për punët. Me fjalë ke arsye të forta që të largash nga puna ose largose dhe mik jashtë, edhe ashtu s'ke çaj i thuse. Që do të thotë është një fushë e cila të jep hapësira të mëdha për të rritur. Këtë gjë ke ndjerë që në hapat e para kur i ke hyrë kësaj pune apo është le të themi është një ndjesi që është pjekur avash avash? Po kjo është një ndjesi që merr me kalimin e kohës, besimi që t'japin e prorët. Ndjen gjatë rrugës, nuk është që me të parën që kur nisë. Jo të gjithë parashikon që do arrin kulmin, e ke parasysh para. Ka dhe nga ata që akomodohen, thua ti, që e pëlqejnë atë punë, e bëjnë me rehatllëk dhe nuk duan të ecin dhe të rriten. Po, qëndrojnë atë rrugë, janë të kënaqur me aq, po. Po jep kërka siguri, kjo është një gjë shumë e rëndësishme dhe për të rinj që po na dëgjojnë në këtë moment, pra që fusha e profesionales është një fushë që të jep vazhdimsi në karrierë, në profesion dhe në objektivat që ti ndërton me veten, sepse njeriu atë do, sigurinë, në momentin që ti krijon një punë, e cila të çon besoj që të kesh në projekt një familje, një biznes e të tjera, ajo është siguria, besoj se është një nga elementët kryesor. Që kjo fushë e jep kërka me sapo diskutojmë. Ka edhe një pyetje të fundit për gocat, ta kanë ambientet e punës? Po të shoj që ke dhe tani të shesht, ta keli? Po, është e vështirë. Është e vështirë, askush nuk ndalon ti mbash, por është e vështirë fizikisht për ta përballuar. Varet edhe në çfarë ambienti punon, ose nëse punon te një nga ambientet që ka shkallë, për shembull, ti bie ambientin shkallë. Hajde ta përballosh. Po, është e vështirë. Recepcionistja i mban ama. Po. Po, ka recepcioniste që i mban. Sepse nuk lëvizin shumë gjatë kohës, kurse na shërbejnë. Është elementi i rëndësishëm për një bar, restorant, recepcioni? Takat. Recepcioni. Mund të them që është më i rëndësishmi? Sepse është pritja, është prekja e parë dhe... Dgjoj, do dalin ata të kuzhinës se do bëjnë se ajo memi. Jo, është më e rëndësishme vërtet dhe në të gjitha shkollat e turizmit në botë, duke theksuar këtu Zvicër, Barcelonë që janë në top për momentin në Europë, po themi, e kanë me shkronja të artat e derat, do më thëmë nuk ke asnjë mundësi të dytë për të kryuar përshtypje të parë. Edhe recepcioni është përshtypja e parë, nëse klienti krijon përshtypje të gabuar, është shumë e vështirë që kuzhinieri dhe ne të tjerët të ndryshojmë çfarë do të mirë të gatuaj, le ta bëj pulën në mënyrë më të mirë të mundshme, nëse ai është mërzitur që në recepcion sepse nuk u prit mirë, nuk ju mor pallto, nuk i kanë bajtë rezervimin, nuk i kanë dhënë tavolinën që donte, nuk pret një orë për tavolinë se nuk i kanë bajtë mendorarin. Çfarë do që të bëjmë ne të tjerët, shampanjën më të mirë të hapim, ushqimin më të mirë të gatuajmë, ai është i mërzitur dhe do i kemi mërzitur. Okay. Dhe kështu Arion përfunduam dhe programin se vajti ora 27 pas ka futuruar. Shumë faleminderit që ishit me ne, shumë faleminderit për këtë bisedë interesante, besoj se edhe publiku mori info dhe qëndroi këndshëm me ne. Falenderojmë shumë Keli, Juli dhe afërdita që ishit me ne. Ishte shumë kënaqësi të flisim për arsimin profesional i cili duket se është kthyer në një të ardhmë të sigurt edhe për të rinj shqiptar dhe po ndryshon shumë mentaliteti, nga si ka qenë ndoshta edhe vetëm pak vite më parë dhe se si po e shohim këtë realitet sot.